Përsëritet katastrofa mjedisore në liçenin e Fierzës. Rritja e nivelit të ujrave në liçen si pasojë e rreshjeve të dëborës dhe shirave të ditëve të fundit ka rrisjell ndotjen e basenit më të madh ujor në vend. Prurjet e nivelit të përrinjve që derdhen në Drinë sjellin në liçen të gjithë mbeturinat nga Kosova dhe nga Maqedonia, që banorët e zonave pranë hedhin në shtatat e lumeve. Gjithashtu në këtë pjesë të liçenit shkarkohet i papërpunuar edhe kolektori kryesor i qytetit të Kuksit. Kjo ndotje depërton në thellësi të ujrave e bashkohet me masivet e mbetjeve të komunave të Kosovës dhe të Maqedonisë e nëpërmjet Drinit të Zi përfundoi në liçenin e Fierzës. Niveli i ndotjes në këtë liçen në majin e vitit të kaluar krijoi një situatë emergjente mjedisore ku rreth 1000 persona pastruan më shumë se 25 ton mbeturina. Specialistët kanë propozuar vendosjen e një rriete në grykderdhjen e lumit Drin për të penguar ardhjen e mbeturinave nga Kosova drejt Shqipërisë.